Kujtim Cakrani, avokati ish presidentit Ilir Meta, tha se gjyqtarja e seancës paraprake Irena Gjoka, e cila duhet të vendosë lidhur me dosjen e SPAK në ngarkim të kreut të Partisë së Lirisë, është nën shantazhin e prokurorisë speciale. Cakrani u shpreh se pas konsultimeve me klientin e tij Ilir Meta, do të ketë edhe një qëndrim në raport me gjyqtaren e seancës paraprake. Në GKK është shtyr për të dytën herë radhazi zhvillimi i seancës, ku do të përcaktohet nëse dosja e SPAK në ngarkim të Ilir Metës do të kalojë ose jo për gjykim. Cakrani në një prononcim për mediat tha se gjyqtarja Irena Gjoka vendosi shtyrjen e seancës pasi mungonte një nga avokatët. Ai paralajmëroi se betejë e tij do të jetë largimi i gjyqtares Gjoka nga kjo çështje, duke theksuar se nuk është e aftë të marrë një vendim nëse dosja duhet kalojë ose jo për gjykim. Unë isha aty, ligji ka të parashikuar qartë se çfarë ndodh, por Gjoka i referohet një vendimi të vitit 2003. Ja thash edhe në sallën e gjyqit që ajo ka hallin e saj, është nën shantazhin e prokurorëve të SPAK, por ky është halli i saj dhe jo halli i Ilir Metës. Tha Cakrani, SPAK pretendon se gjatë hetimeve janë zbuluar skema korrupsioni dhe abuzime me pushtetin. Përveç Metës dhe kryemadhit, janë dërguar për gjykim edhe 3 persona të tjerë. Më 29 gusht prokuroria e posaçme kundër korrupsionit mbylli hetimet dhe e dërgoi për gjykim Ilir Metën dhe Monika Kryemadhin me akuza për korrupsion pasiv, pastrim parash dhe mosdeklarim të pasurisë. Kujtojmë se Meta ka kundërshtuar vendimin e shkallës së parë duke kërkuar zbutjen ose heqjen e masës arrestit, ndërsa mbrojtja e tij e ka cilësuar masën si të pajustifikuar dhe politike.